Dhe si gjithmonë pjesën e dytë të emisionit e kemi dedikuar industrisë ushtarake dhe armativeve më të fundit, si dhe atyre që janë përdorur në konflikte të ndryshme. Redion, siç folëm dhe më herët, unë dalëm tek operacioni i Izraelit për goditjen e Iranit. Përdorën 3 lloj avionësh të ndryshëm në këtë valë godice, të cilën ti the ishe me 3 faza. I pari që përbënte edhe majën e shigjetës këtij të operacioni ishe F-35B-ja, avion i gjeneratës së 5, praktikisht avioni më teknologjik në botë. Po, si që thamë, në fakt ishin 3 mjete luftarake kryesore, disa avion furnizues, pra modeli avioni furnizues, si edhe disa avion spion, si për shembull Ra-01 që ka përdorur Izraeli. Pra operacioni ka qenë pak më komplekse sa kaq, por kryesorja për ne është që të fokusohemi në 3 luftarake, avionë luftarak kryesor që ishin F-35-a, B-ja, ata kanë A, B, C versionet, nga njëri i cili ngrihet. B-ja është ai që bën dhe ngritjen vertikale nga aeroplan mbajtëset, po. Dhe është pikërisht për ato lëshimin nga distancë nga pista të shkurtra. C-ja që është ai vetëm nga toka dhe A-ja që është si shumë qëllimsh, le të themi. Përveç këtyre u përdoren edhe F-16-at, por edhe F-15-at. Unë do të thoja që heroi i vërtet i këtij sulmi ishte në fakt F-15 i Raam që e quajnë ndryshe izraelitët, dhe është versioni që izraelitët kanë përshtatur për forcën e tyre luftarake. I Raami ndryshe nga shumë F-15 të tjerë, ndonse F-15 njihet për distancën e tij të fluturimit, pra që shkon deri edhe në 2000 kilometra. I Raami në vetvete mund të bëjë 2800 deri në 3000, që për një avion luftarak goditës është një distancë e jashtëzakonshme për luftimin. Përsëri i thash edhe një herë, e ndajmë distancën që ka në cruise, pra në lartësitë e mëdha dhe distanca në fluturim. Për shembull, për të bërë një krahasim, F-35-a, që sapo e kishim pak më herët, mund të fluturojë në lartësinë e tij maksimale, mund të bëjë rreth 4500 deri në 5000 kilometra, ndërsa në lartësinë e nivelit të detit, pra vetëm lartësia dhe operacionet luftarake që përfshihen, e bëjnë që të ketë një distancë për shkrimi jo më të madhe se sa 1280 kilometra. Pra shikoj sa shumë limitohet vetëm lartësia nga toka. Pra kushtet operacionale e ndryshojnë drastikisht kapacitetet dhe atë që këto mjete luftarake janë në gjendje që të prodhojnë. F-35 është sigurisht një avion jashtëzakonisht i shtrenjtë. Gjeneratës 5, në base më teknologjiku në botë, dhe është në base i vetmi i gjeneratës 5, me të gjitha parametrat. 120 milion e kusur, i vetmi avion ndoshta më i mirë se sa ky që mund të mendohet është F-22-shi, që është ekskluziv për amerikanë dhe ka një teknologji sekrete gjithashtu. Është i përdorur për shumë qëllime, po kryesisht për shembull është i armatosur me predhat, domethënë të distancës së vogël, ajër në ajër, pra kryesisht është për luftimet në ajër. Pikërisht. Tani tipikisht ne jemi mësuar që për dogfight ne kemi parë F-16-ën. F-16 është një avion i cili ka një shpejtësi shumë të madhe, më të madhe ndoshta edhe nga 15-a sigurisht po. Por në të njëjtën kohë F-16 absolutisht është një avion luftarak. Dhe arsyeja pse Izraeli përdori këto avion në operacionin e tij ishte që të shoqëronin për siguri F-15 Iranët. F-15 Iranët, pastaj që janë, si thosh, është një avion me muskuj. Një avion me muskuj, një avion i fortë. Ka dhe një armatim një gëmë shumë të madhe armatimi, banda shumë armatim të gjithë. Po prandaj po them, është me muskuj, do thotë duhet kesh një avion i fortë, i cili prodhon shumë fuqi shtytse dhe në të njëjtën kohë të mbajë edhe shumë armatim të rëndë. Pra mund t'i montohet që nga JDAM, që janë armët amerikane, predhat ROX, që fola pak më herët që janë ato të komanduarët, por edhe Golden Horizon, një tjetër prodhim izraelit i modifikuar, kanë ata Harabeli gri, bojqell edhe një tjetër me 3 kategori.